Festat kombëtare të 28 dhe 29 nëntorit ndajnë Partinë Demokratike nga LSI, e cila siç e do tradita e partive të majta feston me Partinë Socialiste ditën e pavarësisë dhe atë të çlirimit, duke lënë pas akuzat dhe ndasit politike. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi u shfaq në Elbasan në krah të kryebashkiakut të PS-s Qazim Sejdini. Mesazhi ishte i thjeshtë dhe nënkuptues: të reflektojmë për arritjet dhe gabimet në këto 105 vite shtet. Kjo është një ditë shumë e rëndësishme dhe tregon edhe një herë që në këto 105 vite histori ne duhet të reflektojmë, qoftë si klasë politike, po qoftë si popull, për gjitha arritjet që kemi, por dhe gabimet tona. Në të gjithë vendin, palët politike u bën bashk vetëm për ceremoninë e ngritjes së flamurit në përkujtim të 105 vjetorit të pavarësisë, ndërsa mëtej demokratët ju drejtuan varezave të dëshmorëve, pasi për ta 28 nëntori shënon edhe ditën e çlirimit. Nga Shkodra, deputeti demokrat Romeo Gurakuqi foli edhe në cilësinë e historianit mbi ndasitë politike. Në kapërcyllim midis datës 28 dhe 29 nënor të vitit 1944 ka ndodhur largimi i trupave gjermane. Këtu nuk është problemi 28 a 29, këtu problemi kryesor është çfarë erdhi mbrapa. Koça përcolli një mesazh bashkimi ndërsa festës së pavarësisë nuk i mungoi mesha e flamurit në katedralen Ringjallje e Krishtit dhe mëtej vizita në xhamin Ilias Bej Mirahori. Ndërsa demokratët nuk u bën pjesë e festimeve në Berat, në Fier 105 vjetori i pavarësisë i bashkoi të gjithë PS-n, LSI-n dhe PD-n. Kryebashkiaku Demokrati Kuksit në ceremoninë e rastit kërkoi nga qeveria fonde për rikonstruksionin e varezave të dëshmorëve, ndërsa ai Lezhës apeloi për të bërë më të mirën për kombin shqiptar.